Rrëfimi i Elvis Pupa në ferma VIP ka prekur publikun për sinqeritetin dhe qetësinë me të cilën ai trajtoi një temë kaq personale si prindërimi. Gjatë një bisede me Soni Malaj, aktori u pyet drejt për drejt nëse ai dhe bashkëshortja e tij, Belina Pupa, kanë fëmijë. Me shumë natyrshmëri, ai pranoi se deri më tani nuk janë bërë prindër, pavarësisht përpjekjeve. Elvisi tregoi se ata kanë provuar të kenë fëmijë në mënyrë natyrale, por pa ndjekur metoda të tjera mjekësore. Ai e shpjegoi këtë zgjedhje si pjesë të bindjes së tij personale për të lënë gjërat të rrjedhin sipas fatit dhe kohës së duhur. Në fjalët e tij ndjehej një përzierje mes pranimit dhe shpresës. Nëse do të ndodh, do ta mirëpresin me gjithë zemër. Një nga momentet më domethënëse të rrëfimit ishte kur ai tha se nuk mund të jesh pishman për diçka që nuk e ke. Kjo frazë u interpretuan nga shumë ndjekës si një mënyrë e pjekur për të përballuar një situatë që për shumë çifte mund të jetë e vështirë emocionalisht. Ai shtoi gjithashtu, me një ton të lehtë dhe pak humor, se ndonjëherë janë përpjekur të ndjekin edhe shenja apo besime popullore, por pa e humbur kurrë qasjen realiste ndaj jetës. Ky rrëfim solli një tjetër anë të Elvis Pupa, më njerëzore dhe më të ndjeshme, duke treguar se edhe figurat publike përballen me sfida të ngjashme si çdo çift tjetër. Në fund, mesazhi i tij ishte i qartë: pranimi i asaj që jeta sjell, pa humbur shpresën për atë që mund të vijë.